Misia personale mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan është përkthyer edhe në rritje të shkëmbimit tregtar dhe të investimeve turke në Shqipëri. Të dhënat zyrtare nga qendra kombëtare e bizneseve tregojnë se numri i kompanive me kapital turk apo me shumicë të kapitalit të tyre me prejardhje nga Turqia është mbi 600 të tilla që punsojnë rreth 15.000 njerëz. Ato janë të shtrirë në të gjitha fushat, që nga energjia, turizmi e deri tek shitblerja me shumicë dhe pakicë e të mirave materiale dhe ushqimore. Pjesa më e madhe e kompanive kanë shfrytzuar marrëveshje dypalëshe të bashkëpunimit të nënshkruara mes Ramës dhe Erdogan, apo dhe mes institucioneve të tjera varësie dhe të pavarura në dekadën e fundit. Veç bizneseve, qeveria turke vetë është e angazhuar drejt për drejt përmes TIKAS me 20 milion euro restaurimi objektesh dhe të ruajtjes së kulturës, ndërsa qeveria shqiptare kanë nxitur si përmarrëse turqë për bashkëpunime në infrastrukturë, energji dhe turizëm. Përveç kësaj, dhe pavarësisht luhatjeve ndër vite, dekadën e fundit ka pasur dhe rritje të shkëmbimeve tregtare mes dy vendeve. Të dhëna zyrtare tregojnë se vitin e kaluar Shqipëria importoi mallra turke në vlerë 830 milion euro dhe eksportoi 50 milion euro të tjera, pothuajse dyfishuar në 5 vitet e fundit. Objektivi vendosur nga Erdogan dhe Edi Rama gjatë takimeve të tyre është që brenda vitit 2025 volumi i shkëmbimit tregtar të kapërcejë 1 miliard eurot.